إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. Efalenderojm shumë të madhin Zot i qofshim atij falur. Me falënderimet për zemrat të larta, të madhërisme siç e takojnë. E falenderojmë vëllezër të nderuar, sunduesin e madh gjithësisë, krijuesin e qiellit dhe tokës për gjithçka të mirë që na duroj. Për jetën, për familjen, për çdo risk e për çdo begati që deri në këtë çast që po flasim ndaj dhuroj. E falenderojmë akoma edhe më shumë që na bëri besimtarë dhe besimtare, musliman dhe muslimane. Ne shmojmë në këtë gjumat begat që sunduesi suprem i këtij universi është një dhe një vetëm Muhamedi alayhi salam pejgamberi i tij. Salavatullahi wa salamuhu alayhi. Sot pak minuta, si që është gjumaja, desha të ndaj disa koncepte islame në lidhje me pamirësinë. Gjë e cila po ju shkon juve kjo temë, s'ka më ku të shkojë. Për shkak se si jemi vetëm për fjalë, po kemi bërë vepra gjithë së bashku. Sadakaja apo vepra e mirë e ndihmës është një nga pjesët më esenciale që ka Islami. E vetmja fe, apo do thoja alternativa e vetme që fjala bashkangjitet me vepër se s'ka vlerë. Fjalë mund të thuash sa dush, po në qovë se asaj nuk i ushqen veprat, ajo është në islam, pasaj të kthehet në dënim. Profeti Muhammed a.s. ka thonë, sadakaja, lëmosha, ndima, që jep, i fshin mëkatet, si ujë zjarë. Pra lajnë nërëm, që jesë sot në gjami, qovë se unë i bari, dhe ju bashkë me mua, të thoni s'kemi bua si gjinafë, ne kemi ju gjenaf ma se kemi gënyu. Gënjeshtra është gjenaf i madhë në islam. Mos e duj. Gjithë bash, nuk ka rëpë si përbaqin e tohë, si nuk bon gjenaf. E nuk ka nga vepra që i shimë më shumë gjenaf e sësa sadakaj, sësa lëmosha, sësa ndima. Ka dhe një shimë gjenaf e që i bon një riu, sadakaja, si një zjarë i hedhuin dhe fshijet me. Shuaj. Shtu është dera e sadakas në islam, dhe kështu ja u këthejmë zotë juve për gjithat e që kemë bërë. Amin. Profeti Muhammed a.s. avancion dhe të regon një vlerë tjetër, dhe të regoj pak nga shumë që ka vlerë ajo. Dhe të regoj vetëm disa, po ka pas djetarë nga më vendos 6-10 mirësin e sadakas që ne rrim dherë në gjumam tjetër duke i përmën. Po të jemi vetëm shkurt. Ka thonë, shërojni të smurët me sadakas. Shërojni të smurët për në moshë. Që nuk të thot që mos tysh në operacion, mos pish i lache dhe mos t'i bësh gjitha sebebet. Por një nga sebebet bashkan gjitur me sebebet si s'ka me shmenquri. Edhe ne mundojmë i ta shpjegojmë dhe i fund se kur thukë shtu s'ka nevoj të doktori. Jo, jo, do shkosh gjithë do shkojmë të doktori, do t'i bëjmë gjitha sebebet. Por një nga sebebet e forta shërimit të smundjeve është edhe vetë sadaka. Pra, t'i falë gjinavet, edhe të shëron. Pra bëhet një sebeb që i madhi Zot, mbasi bën një sadaka, një sëmundje, një problem, ta shëron sëmundjusi fuqit dot në përmjet sebebeve, nga jerë në operacion, nga jerë ilaçet, nga jerë mjeku, e në radhë i qofshin fal. Madhi Zot që kur donë me të apoj të mirë, i gjen sebebet pa fund. Sadakaja, ajo për shembull që keni poju për Shqipërinë, se pa e dhjetë konkretisht, ajo të shpëton nga zjarri i xhenemit. Si të shpëton nga zjarri i xhenemit, lajnë në ru. Dhe ato që nga të gjojmë lezër e motra nga rrjetet sociale. Ti mund të thush që unë s'desha të vinë këtë botë, po ja që s'pyti kush. Ti mund të thush me drejtë s'dua, për shumë, që njëri tonë se e do njëtër shumë, po dhejme, Zoti për te nuk në ka pyt. E njëjsh dhe a gjë, besun njerëzimi këtu botën tjetër, apo nuk e besun i madhi Zot e ka ndaj që do të rinjam njerëzit. Zdo në pysi si e në parë.
Jo përse mësole i madhi Zotit dua, ose përse mësole tek baba dhe nëna që s'kan lekë, përse mësole ke Donald Trumpi që është presidenti Amerikës e kësha rarë atë, se ka miljarda, për shëmë. Spyti kush. Pashat madhi Zotit qofshi ma t'i falë, as ka për të pyt kush kur të një javësh. Është vendim i prerit madhi Zotit që njërzin, kush ka linë këtë bot njëri dërin gjallë dhe dite para Allah më rëndush. Ka baru kjo, në tu s'pyte mine, është i puna syve, ke dy thumë se s'kam 10, shok dhe mbrapa, shok dhe anë, shok dhe latë, jo, dy ka përsaktu i madhi Zot, nuk je pyt t'i përdu. E vetë mjë gjë që do pyte mine janë vepër dhe mira, për t'kija që nga kalon Zot i madha mane. Tani, ka dhëmë profeti Muhammed a.s. Si jemi kësë adokare, ka asni vrjush, Zot i shpëtoj dot, bala fajqimit, me sëndjosin e manë suprem ti që kime për do logari. Kam baru. Thot do dali qdo individ, qdo person, a i dhe Allah u më ndushëm që kime. Tha në ato qasë, që ka thonë, lejnë se vejnë u, a vejnë Allah e të ala të urgjeman. Tha s'kam i disni dhe Allah u për këtë, s'ka nevoj. Do kuptohesh mirë, ti dhe Allah u më ndushë. S'ka nevoj për për këtës. A i flet, ti kupton, ti fol, Allah i din gjitha. Kjo është e mbaru. Tha, kur dalësh, ka thonë profeti Muhammed a.s. Tha, kur dalësh, për parat sundjusis suprem të universit dhe gjunjë dhe këmpët dridhe, dhe zemra gati sa zden nga grarurit. Se e për para, e gjukaci tu që të nënë me burë, po gjukaci suprem që të ka kryu dhe ti i ke hynë haka ti. Tashën lillak, për nga frika, hasha lillah për nga përgjësia, hasha lillah për nga gjenimi, fe subhanallah për nga gjenetim që ose e fiton. Ka thënë, do të shikoj njëriu, je para të marë dhe zoti qofshi ma t'i faj, do shikoj, thot njëriu, në djathën e ti, do shikoj vepra që i ka vepru nga të dunja. Për ata veprave, të shumë është mirë atë djathën, do këthej kokën dhe të majtas, hasha lillah, do shikoj vepra të këshia. Tremë dhe merë shikimi, thonë shikon para, para dhe ka zjarin e gjenim. I të hudnarë, u le u bërshek të temrëti, ka thonë, friksojë një mos dënojë një botën tjetër, duke thonë gjusë hur me sabana. Pra ta një një njënë, këtë tema mërcine po vlasë, një riu që e pësë dhe ka, një falën gjinafë, dhe lamë dhe lila, ku ka një ndër të kuaj se e që zotë ja falë gjinafë. Me esë njeri u si engjën të tokë, pa gjinafe i ka gjitha të gatit e madhe të zotë. I pranohet lutja sëti ngrejtë duhet. E dyta, shërojnë. E treta, më që ofse donë të shpetosh në botën tjetër, le ta di zhvla i ndëruar që sadakan e kin nga elementet më kërësor që të shpetosh. Kurani ka thonë, le ula e khantëni në e gjenim karim. Kër i vjet njeri u të vdekje dhe e shef engjëllin e vdekje, si përja merë shpirti, thotë, më vëno dhe pak i madhe i zotë. I dhëta i përshfarë, Kurani e dhëtë, fa oso dhëka o kumë mina salihin, fa tjafë shumë se dhëka, e të bojmë njëri shumë një njërë. Ka thëmë djetarët, po pëse nuk tha Allahu, të bojmë njëri u mirë dhe mbarojnë. Po tha, të jepë se dhëka dhe të bojmë njëri u mirë, pëse e spesifikoj se dhëka, sepse pashat madhin zotë. Këtër djerës, djelodh, Ke arqu pa fund nga orët e jetës tonë dhe ke lënë shumë lumëturi e ke bo lekë. E të erdi vdekja, që më lere pati? Të njënë vetja që e ke bërti shka më të kotë s'ka ku shkonë mërë dhe thu, as nuk e thash që ta kisha ndi ku të shkoj. Po roptova jetën për këtë lekë dhe merdi vdekja më kapi. Tha oso do ka o kumë mina salim, pa që t'jep sot a ka? E dhe të bojmë nga njerësit e mirë. Përëndaj si pas mundësis, gjithë se cilë Gjese cili për një të mirë, gjese cili për të mos të përnu kur do vdesi. Unë sot, ka që të vishim deri në Kroaci, për një natë donatore, e kisha borgë moral, që të vijë dhe t'ju falenderoj. Si dhamë kër ishim bje vasë, ose ne nuk po flasim vedë, po dhe po praktikojmë. Nuk ka falenderoj njerëzit, A Zotin a i që nuk falenderon njerëzit për mirësi. Ju a përsisht kemi ndet 50.000 euro. 50.000 euro jam 2.000 e gjysë. Nuk e imaginoni do. Edhe unë jam shumë emocionum se gjitha dhe që jam ndet, imagino sa shpia do bohem
E sa njerëz do ngrohen. E sa të varfër do lehtësohen. E sa jetim do mbushllohen. Ku ka kënaqësi më të madhe të beqatosh një mali sot që ti je në Austri e i shqiptar jot po ngrohet në shpirt, ja se ka qenë rrugë. Ku ka kënaqësi më të madhe të beqatosh një mali sot që ai që për 40 sekonda ju tron ditë jeta dhe të shtish dhe ju shkatërro shtëpia. Dhe ti u ngrete në kopë si një gjigant i madh. Si një bashkësi gjigante. Dhe the dy shtëpia e gjysë afërsisht familje shqiptare të varfër, që ishin varfër edhe pa indos të neti, që gjithë jetën pakujtën për ta bërë një shtëpi dhe me ndunë se e bënë dhe ju prish për 20 sekonda. Nuk e ke idenë se si të vjen bereqetit madhi të Zotë. Se njerëzit gabun në një koncept, ta më bëkeq, se ndoshta gjë mirë. Gabun akoma dhe më shumë kur thamë, bën mirë, po po gjeke keq. Kërsa Allah u i dha leksion madhë gjithë njerëzimi dha, hel gjeza u një ihsani, ilë lë ihsan dhe dhe e ala i rabë, gikuma tu këtë dhiban, tha ishë përblej të mirën, së ndu si sufrem, mos të gjë njerëzi që nuk din, tha hel gjeza u një ihsan, ato ishë përblej u mirën, vetëm se me të mirë, të cilën mirë zotit tua ju e ma unë atëherë. Pasha zotit mos nuk e njerën me këto, jepo, a i bo keqe po gjemë mirë, s'ka kush që bon keqe gjemë mirë. E s'ka kush që bon mirë e të gjej keq. Hel gjeza u l'ihsani, inna l'ihsan, ta i që boni mirë, vetëm mirë do t'jam, baroja e punë në të mirë. Dhe e kam da zotit, s'pun të ndryshoj shëjtani. Që i që falim njerit madhi zot e barë, falim dërëj shumë gjematin në rumë, lezër, familje të juja. Kërëtari e gjamis, cili kam komuniku, kërësin e gjamis, imamin e në rumë, gjithë stafit, gjithë ato që një përkushtun, ka nevoj vetë për njëtë mirë, se ndoshta edhe kërësia që amisë nuk e ka mëndu një shumë, 50 mirë. Përpse unë që amë mëndu 7 milionit gjysero, kur fillon për tërmeri, njështë i kshin nga Afrika, se për i bëjmë palatin, që ne morëm palatin, kra dhe thamë hajtë të bëjmë diçka për Shqiptarin, asë jërë nuk i mëndon njëriu mirësi dhe begatit të parfum me të sundjusit malë gjësisë. Po gjithë se cili nga ne nga pak, se ne qatë do bëshim pa vleze e pa motërën gjithë shqiptarit. Thote një në Gjermani, edhe jam sekonde dhe mundit. Gjermania është 82 milion. Bojët i program thënë fund vit, profesat e fund vit. Me politikan njohë, me aktor, me modele, pa modele, e gjithë njerëzit e famshë, bojë një program dhe lutën e lutën për ndima. Si kalojnë sa 8 milion euro. 82 milion ju i kalut. Dhe shpresojmë shkojmë deri 10 milion euro. I bëjmë 5 i shpia e pasaj letesim, s'ka problemu, maru e misione, që të bëjmë? Po, fute 5 i me shpia, po më jem gjenet, pasaj si s'kesh bëmë, kuptimin, si amanet që e mbarë, kam thonë, po maru i kjo, i shalë dhe me të marë në zërë para, e kemi kry misionin këtë po. Tu jeni pjesë e madhe, ne do të bëjmë atje një muzeum. Pasi të ndërtojmë ato shtëpia dhe thumam, do bëjmë një muzeum i shkallë. Dhe aty çdo emër do ngelin histori. Çdo bashkësi do ngelin histori. Sepse kështu është, unë grenë shqiptare në kam dhe e bëm një vend të varfër që ra tërmeti, një vend të ndritur që njerëzit kanë perspektivë. Në një vend ku fëmijët përsekutoheshin apo diskriminoheshin apo ishin harruar, të kenë gjithë infrastrukturën, të jetojnë dhe ato. Kjetojnë ato si shqiptarë të ndeshë. Kjo nuk bëhet mënyrë individuale, kjo bëhet kur kemi gjithë bashkë. La i nderum që je prezent, e mleze e motra nderuare që në dëgjoni, pe i gamberet i aprurit i kush në shpi një zene. Ishë njerës varë, i dele ishte gjë e marë. Edhe këshu të pjekin e të mirë. E provedi po dilte në ato. Pe tha la ishe, tha bo, tha shpërndaje e sadaka. Ke familje të mështë vajrat me dine, edhe doli. Kur erdi, fillon bisedat, ta po me dele në që bo. Profeti ka pas qef shpatullë në mesaj dhe a ishe e jashtërujt një pjesë dhokër shpatullës. Ta ojtë e rumi zotit, e shpërndava dhe dele në gjithë edhe iku, s'kemi gjoma. Po shpatullën tha, nga kam betë atë që ke qefti. Ta o a ishe. Ajo që the iku, ajo kam bet, kjo që the kam bet, kjo do iki. Ashtu është pasha zotë.
Ajo që dha sadaka u shkujtë për jetë me shpërblim e pa fund në xhenet. Ajo që do e hajë liku, shijohet për çastin e rahmetit të Allah. O ai që dha, ajo që tu iku, ajo mbeti. Kurse ajo dha, që tu ti mbeti, do ta hajë me do ikë. Kështu na mësoi pejgamberi i madh, Muhamedi alayhis salam. I qofshin falë Allahu dhe u qofshin musliman të mirë. Amin, ya Rabbel Alamin, u kullu ma të stemi'u në rësat të Allah, li u lëkum, u alisa il muslimin. E la ila sëllë e kelam, jom dhe gëmë nidham, kelamu Allahi, melikil azizil allam. Falëndërim shumë zotin që në uzoj, ose që unë zora i dhe islam të bukur, a i e tim ku të tishë. Lutë zotin lezër të ndëruar në i fali gjitha gjinaf të jetës. Lutë zotin e madhë, në fali ne, familje tona, në gjithi metin e Muhammedit a.s. Lutë zotin t'i fali, t'i pëshiroj, t'i ndryqoj, t'i begatoj, t'i lartësoj, babalarët dhe nëna tonë. Lutë zotin kush i ka ndru jetë nga tafërmit e tyre, zotin t'i ndryqoj shpirtin në gjenet. I madhin zot arsimoj, bëjt moral që në fali, në pëshiroj, t'i njërë të një tonë. I madhin zot fmitan që vëritën bëjt vjetar, shkenstar, hafiz kuranit famlar. I madhin zot si zlutemi për shdo gjuma, është i lutje madhe një erë mjafton në e pranosh. Në mundësot vdesim si musliman me fjallën La ilaha illallah, qasi që japim shpirë, ti t'jeshim dashmene. I madhin zot a jep gjennete dhe firdeusin në rrujnë nga zjarë i të mërë shumë i gjenemin. Që pëse jemi i madhin zot në gjenet, në mundësot a shikoj bukurin, lartësin dhe madhështin të mërë. Ti i madhin zot jemë i bukri, më i larti, më i miri të qofshin farë. Kush është i smurë për i nesh, zot jeshe rëksa më shpirë. Kurse i që ka shëndet, kur më spavë smundje mësion. Amin, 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 ja rabbel alamin. Ibad Allah, inna Allah jemë rëgradli, wal i ihsani, wal i itaj dhe kurva. Wa jenë hani fashaj e munkër i dhe dhe idhukum, lalëkum të dhe kërun, wa uqime sërham.